Ngjarja për të cilën do flasim ka marrë përmasat e legjendës. Jemi në vitin 1824. Fushata e përgjakshme e Hajreddin Pashës në krye të ushtrisë osmane u vendos përballë rebelëve kryengritës, të udhëhequr nga strategu popullor Dervish Çara. Shqipëria verilindore kishte ngritur krye. Qysh prej 178 vjetësh vazhdon të këndohet ajo këngë trimërie, të cilën rapsodët popullore gdhende në kujtesën e kohës dhe popullit. Hajreddin Pasha po i vjen në radikës, valë ku janë këto malet e Dibrës? Majnë ku vend në fush Gjoricës, në fush Gjoricës more te Kalaja, Hajreddin Pasha në ka gjetë Belaja, malet e Dibrës more kanë lidhë bes të tanë, Turku Dibrën mos me jalanë, Hajreddin Pasha krye hutaqjes, lidhë Dibrën more merë kërbache, Hajreddin Pasha ku e ke ushtrinë? Në malet Dibrës ka me tanë, nuk janë pak, por 12.000. Letë sjellim në kujtesën tuaj të vërtetat historike. Në fund të vitit 1823, kryengritësi shqiptar çlirojnë Shkupin. Një grup kapedanësh dhe konkretisht Dervish Çara, Sulejman Vokshi, Mustafa Zertjani dhe Çenleka kërcnojnë me grykat e zjarrit shtabin e ushtrisë osmane, dhe drejtuar nga Hajreddin Pasha në shoqërinë e Omar Pashës dhe Bibdod Pashës. Fuqia ushtarake është e pa barabartë, janë 10.000 luftarë shqiptarë për balë 30.000 ushtarëve osmanë, prej cilve 12.000 mbetët në vrarë. Revolta shqiptare viteve 1823-1824 ishte një kryengritje drejtuar kundër reformave të Tanzimatit osmanë, të cilat filluan me 1839 dhe gradualisht po viheshin veprim në rajonet e Shqipërisë. Disa historianë përfshin veprimet në Dibër të së njëjtës kohë me të njëjtin emër historik, megjithse ngjarjet në Dibër ishin pavarura dhe drejtoheshin nga udhëheqës tjerë. Sipas Wikipedias, të cilës po i referohem disa çaste, në Shqipërinë e Veriut reformat e Tanzimatit u shpallën zyrtarisht në vitin 1823. Shpallja atyre shkaktoi një val të re kryengritjesh që morën shtrirje djerë ndër krahinore. Qendra kryesore mbeten qytetet, zhvendësimi i funksionarëve shqiptarë me në punës të huaj edhe urdhri për rekrutimin e ushtarëve nizam ishin dy shkaqjet e drejtpërdrejta të shpërthimit të kryengritjeve në këtë zonë. Në verën e vitit 1823 ngritën krye banorë të Prizrenit, që dëbuan në punë si të rinj turk. Këtë ngjarje ndoqën kryengritjet në Prishtinë e Gjakovë. Ushtri osmane përforcuar kundërveproi menjëherë dhe nuk e pati të vështirë të shtypte këto lëvizje lokale. Veprimet e ushtrisë u shoqëruan me terror e grabitje. Kryengritja e drejtuar nga Dervish Çara filloi në Shkup më 21 korrik dhe u zgjerua më shumë në gusht të vitit 1823, kur me ardhjen e forcave osmane në drejtimin e Hajreddin Pashës u shtuan përpjekjet për rekrutimin e ushtarëve të rinj. Kryengritësi hyn në konflikt armatosur me ushtrinë osmane. Në nëntor, kryengritësit çliruan Gostivarin, ndërsa në fillim të janarit 1824, pas luftimeve tashpra çliruan Tetovën. Këtu si në Gostivar u vendos pushteti i kryengritësve dhe shtabi i saj me Dervish Çara në krye. Në krah Dervish Çarës qëndronin Emin Xhambazi, Sulejman Tërnova, Selman Rogoçixha, Emin Bojana, Ymer Presheva, Baba Feka, Sejdi Mexha, Bajram Vaksinca. Në muajin shkurt 11.000 kryengritës të armatosur hynë në Shkup, e çliruan atë, formuan këtu një këshill të kryengritjes dhe përqendruan pushtetin duart e veta. Udhëheqësit e kryengritjes u bën thirrje shqiptarve që të ngriheshin kundër sundimtarve osmanë edhe banorëve të krahinave tjera të Shqipërisë, duke theksuar me këtë rast se ata duhej të bashkoheshin me kosovarët, sepse ishin vëllezërit e tyre. Në fillim të shkurtit u çlirua Kumanova, me kryengritësit u bashku edhe popullësia makedone. Pas Kumanovës u çlirua Presheva, Bujanovci, Vranja, Gryke Kaçanikut, Leskovci e viset tjera veriore të Kosovës. Në muajt e parë të vitit 1824, kryengritja u përhap në Pejë, Gjakovë, Prizrenë deri në Shkodër, ndërsa në praverë në vitit 1824, kryengritja kishte përfshirë gjitha trevat shqiptare, nga manastiri Ohrin jug deri në skajet veriore e verilindore të Kosovës, në cilat shqiptarët vendosën pushtetin e tyre. Garnizonet ushtarake turke u detyruan të mbylleshin në kështjellat e qyteteve. Shtrirje kryengritjes dhe fitoret e saj në Kosovë e në fushë Pologut gjallën shpresë edhe në popullsinë e krahinave tjera të vendit. Qeveria osmane i trembej përhapjes saj të mëtejshme dhe shtërimit në një kryengritje të përgjithshme shqiptare.
Prandaj autoritetet osmane hynë bizedime me udhëheqësit e kryengritjes. Gjatë bizedimeve kryengritësit i kërkuan Stambollit, ta anulonte ligjin për shërbimin e detyrueshëm mushtarak, të zvendësonte funksionarët osman të pushtetit lokal që nuk dinin gjuhën shqipe me në punës shqiptar, dhe të njëjtë autonominë e Shqipërisë në kuadrët perandorisë osmane, ashtu siç ishte njohur autonomia e Serbisë më 1830. Këto kërkesa nuk u pranuan nga Stambolli, prandaj bizedimet dështuan, për të shmangur kthimin e saj në një kryengritje të përgjithshme me përmasa mbarë shqiptare, por dhe e lartë përqëndroi në manastir 31.000 ushtarë, të komanduar nga Omer Pasha, që më 18 maj kaluan në mësymje kundër kryengritësve dhe i detyruan ata të tërhiqeshin drejt Shkupit, Tetovës, Kumanovës e Karadakut. Përleshja me përgjakshme ishte ajo që u bë më 18 maj në afërsi të banjës Katlanovës, në cilën vendos fati kryengritjes në fushën e Shkupit. Pas luftime shtash, pra gjvijuan edhe pas kësaj beteje, më 21 maj, ushtria osmane arriti të merrte Shkupin, ku bëri arrestimet shumë të atë pjesëmarrësve në kryengritje, një pjesë e cilëve u dërguan për të gjykuar në Stambol. Në maj qershor, ushtritë osmane të Omer Pashës, pas luftime të rrepta me kryengritësit pushtuan Tetovën, Gostivarin, Kumanovën, Preshevën, Bujanovcin dhe Vranjen, ndërsa në mesin e korikut morën gjitha qendrat nga Kaçaniku deri në Prishtinë. Prej ande ju hodhën për shtypur qendres në kryengrisve në Prizren, në Pej, në Gjakove, në Shkoder, ku bën arrestimet shumëta, kryengrisit ku do u bën ushtrive osmane në qendres tashpër, e cila që me fuqishme në Kërçov, në Tetove, në Gostivar. Me rivendosje në pushtetit osman në këto qytete, u arrestuan shumë udhëheqës të kryengritjes. Në korik 1824, Shqipëria, si pas dëshmive të bashkosve, trajtohej më shumë si vendi pushtuar se sa si provincë të perandoria osmane. Pas përfundimit të kryengritjes në Kosovë, në Polog, ushtri osmane në vjeshtë në vitit 1824 u përqindruan Sanxhakun e Dimërës, popullësia e cilit ishte hedhur në kryengritje kundër zbatimit të reformës ushtarake dhe anullimit vetëqeverisjes lokale të Krahinës. Por forcat e komanduara nga Recep Pasha Tetova u thyen nga kryengritësit në fushën e Mavrovës. Pas këtyre ngjarjeve, Stambolli hodhi në këtë krahinë ushtri të shumta, të komanduara nga Hajreddin Pasha. Përfaqësuesit e kryengritësve thirrën në nëntor 1824, ku vendin e tyre në fushën e Gjoricës, që u drejtua nga Sheh Mustafa Zerjani. Nuk u vendos të mbroheshin drejtat e autonomisë lokale, që popullësia gëzonte prej kohësh. Kuvendi i bëri thirrje për të bashkuar me kryengritësit Dibran edhe popullsisë Krahinave të Kosovës, të Mirditës, Elbasanit dhe Djakovës, ku porta po mblidhte forca për t'i hedhur kundër tyre. Gjatë muajit nëntor 1824, kryengritësit Dibran e Matjan të komanduar nga Cenleka u zon rrugën ushtrive osmane të komanduara nga Hajreddin Pasha, pavarësisht fundit të kryengritjes. Dervish Çara ishte një humbës i fituar, por jo vetëm ai. Shqiptarët din të përballen, din të luftojnë dhe gjakun e derdhin kur e lyp nderi dhe vatani. Faleminderit.